Në një postim në rrjetin social Facebook, pas ditën e sejndës në datën 30 korrik, aktori durrsak Xhelal Tafaj ka njoftuar ndarjen nga jeta të Halil Myderrizit, kryetarit të parë të Shoqatës Durrësi. Një njeri i qetë dhe i mençur që është ndruar në modelin e intelektuali të mirëfillt. Jeta e Halil Myderrizit u shtri në hargun kohor të viteve 1937-2020. 83 vite të jetuara me përkushtim dhe qytetari. Mësuesi matematikës që edukoi brezat e tërë do të kujtohet për qetësinë, durimin, besimin, optimizmin dhe kurajën. Fillimisht ai punoi në gjimnazin e Kavajës me dersh tylla. Më pas inspektor në seksionin e arsimit në Durrës, pedagog në filial, drejtues në shkollën profesionale të mbrëmjes. Vite pune që dalluan për profesionalizmin dhe dashamirësinë. Një bashkëshor dhe një prind shembullor. Halil Myderrizi është baba i dy djembe intelektual që janë ndaluar në shoqëri për urtësinë dhe pasionin për profesionin. Kryetari i parë i Shoqatës Durrësi do të jetojë gjatë në kujtime dhe historikun, jo vetëm të shoqatës që drejtoi, por të qytetit të tij. Aktiviteti i kësaj shoqate është i shtrirë në një periudhë rreth 20 vjeçare në qytetin bregdetar dhe më gjerë. Kryetari i parë i saj do të ishte Halil Myderrizi, i cili pas disa vitesh do të rriqej nga kjo detyrë për arsye shëndetësore. Mësuesi matematikës dhe intelektuali durrsak, pas një sëmundje të gjatë, është ndarë nga jeta, duke lënë pas respektin dhe mirënjohjen e bashkëqytetarëve të tij. Halil Myderrizi është mjeshtër i madh dhe mbajtës i urtrit në infrashëri i klasit të parë. Ish kryetarit historik të Shoqatës Durrësi ju dha lajmin e mirë i fundit për para përcjelljes për në Vareza në orën 15:30 për para sheshit të bashkisë. Numri pjesëmarrësve në omazhe ka qenë tepër i lartë për të nderuar këtë figurë të nderuar, jo vetëm të arsimit, por edhe të qytetarisë durrësake. Të shumta kanë qenë mesazhet të ngushëllimit, por edhe të vlerësimit për kryetarin historik të Shoqatës Durrësi. Të afërmit dhe miqtë do ta kujtojnë gjithmonë për mençurinë dhe qytetarinë e tij, të nderuarin Halil Myderrizi. Durrësit humbi një nga figurat më spikatore të qytetarisë durrësake, humbi një nga ideatorët e themelimit të Shoqatës Durrësi. Kryetari sa prifkohë të gjatë derisa sëmundja e ndau nga kjo detyrë dhe dha dorëheqjen. Në të njëjtën kohë familja humbi njëri të shtrenjt, ishte profesor i matematikës, ishte shumë i rrepë në nxënësit, po dhe shumë i komunikueshëm. Do të thonë një durrsak i vërtet në gjithë kuptimet e saj. Një durrsak prej disa brezash dhe mësues prej disa brezash, këtë e përmendën. Prandaj humbi një fizik të qytetit vet. Shoqata Durrësi autokton në bashkëpunim me Bashkinë Durrës i ka akorduar mjeshtrit të madh Halil Myderrizi titullin Fisnikëria Durrësake, me motivacionin për kontributet e shquara në edukim, arsim dhe në shërbim të qytetarisë durrësake.